ishin vitet 1910, kur njerëzit, sidomos amerikanët, filluan të kenë frikë nga sektet e satanistët, por kjo frikë ishte disi e pa bazë. Është për të theksuar se pjesa më e madhe saj buronte nga shfaqjet televizive që shfrytëzonin pasigurinë e audiencës për më shumë vëmendje. Megjithatë, rastet që do përmenden në këtë listë kanë lidhje vërtet të çuditshme me misticizmin. Mund të themi se këto vdekje ishin përgjegjësi e sekteve sataniste. Sot do të shikojmë 6 vrasje rituale misterioze. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt të panjohurës. Më 16 dhjetor të vitit 1979, trupat e Howard Green, 53 vjeç, dhe Carol Maron, 33 vjeç, u gjetën anë të rrugës në West Paterson të New Jersey. Që të dy ishin qelluar me 10 rajer në anën e majtë të fytyrës dhe më pas ishin goditur me thik në syrin e djathtë. Në secilën prej duarve të viktimave gjendej një tufë flokësh. Trupat e tyre ishin kulluar plotësisht nga gjaku dhe me shumë gjasa me shiringa që përdorin veterinerët. Policia kontrolloi apartamentin e çiftit në Brooklyn dhe zbuloi sende okulte. Gazetari Murray Terry mori një letër nga një mik anonim i gruas së vdekur, i cili tha se burri i saj ishte interesuar për Ordo Temple Orientis, e cila është një fe e krijuar nga kultisti i famshëm Aleister Crowley. Detektivi i kësaj çështje ishte i sigurt se vrasjet ishin të natyrës okulte dhe autorët ishin më shumë se thjesht një person. Për këtë rast nuk është bërë asnjë arrestim. Një person i dyshuar ishte një ish-komshi i çiftit, i cili ishte larguar rreth një vit para vrasjeve. Ai kishte një zakon të keq për prerjen e kokave të minjve dhe kullimin e tyre nga gjaku. Personi është parë për herë të fundit në Oklahoma. Në 14 mars të vitit 1986, trupi i një foshnje disa orëshe u gjet pranë prigjeve të liçenit Mohigan në Connecticut. Ai ishte mbytur, nofulla e tij e poshtme ishte thyer dhe fytyra ishte gjymtuar. Ai ishte lënë jashtë i mbështjellë me një batanie të bardhë. Kur policia mbërriti, ata gjetën monedha, copa frutash dhe objekte të tjera të vendosur përreth trupit të foshnjës. Këto objekte duket se tregonin se fatkeqësisht kjo bebe ishte pjesë e një rituali të quajtur Palo Mayombe. Kjo është një degë magjisë zezë e fesë afro-kubaneze e quajtur Santeria. Në vitin 2012, 26 vjet pasi u gjet trupi i foshnjës, policia bëri të ditur se kishte prova të reja, duke përfshirë edhe ato të ADN-s. Megjithatë, të dhënat nuk kanë nxjerrë akoma të dyshuarin dhe nuk kanë ndihmuar në identifikimin e foshnjës. Edhe pse në moshën 74 vjeçare, Charles Walton, nga Lower Quinton i Anglisë, punonte në fermat lokale. Banorët e fshatit e simpatizonin atë, por megjithatë, thashë theme të shumta qarkullonin. Njerëzit bënin të ditur se ai kishte një mënyrë të veçantë për të komunikuar me kafshët. Ai ushqente zogjt me dorën e tij dhe mundi kontrollonte qente e egër vetëm duke i folur. Në ditën e Shën Valentinit të vitit 1945, Walton po punonte me një kozë dhe një cfurk në kodrën Mion, një zonë që përflitej se ishte pushtuar nga shpirtrat. Rëfimet tregojnë për fantazmat e mbretërve që hipin në kuajt e tyre si hije dhe tufa qenësh të bardhë që ndiqnin nga pas. Herë të tjera, qenë të zinj misterioz shfaqeshin në këtë zonë. Mion Hill është vendi ku burri 74 vjeçar takoi fundin e tij. Kosa ja preu fytin dhe cfurku i ngul në trup duke lënë të vdekur. Në gjoksin e tij vrasi kishte gdhëndur një kryq. Një teori bënte të ditur se Walton ishte një magjistar. Ai kishte bërë magji dikujt tjetër dhe për ta prishur magjin, duhej që ai të vdiste. Gjërat u bën edhe më të çuditshme kur policia gjeti një libër të quajtur Zakone folklorike dhe besnytni të lashta në tokën e Shakespeare-it. Libri tregonte për historinë e një burri të quajtur Charles Walton, i cili kishte vdekur në vitin 1865 pasi kishte parë një fantazm. Një thashë them tjetër në fshat bënte të ditur se burri i vrarë së fundmi ishte i njëjti person me Charles Walton që vdiq në vitin e largët 1865. Askush nuk u arrestua kur dhe çështja Walton ka mbetur mister. Leroy Carter Jr. po flinte në shkuret e Golden Gate Park kur u sulmua dhe i pren kokën. Trupi i tij u gjet në 8 shkurt të 1981-shit dhe kishte vetëm 24 orë që kishte vdekur. E dhëna tjetër që u gjet në vend ngjarje ishte një pul, koka e së cilës ishte futur në trupin e Leroy. Koka e viktimës mungonte dhe nuk u gjet. Policia e San Francisco solli një detektive, e cila ishte e specializuar në okultizëm. Sipas saj, vrasja ka të ngjarë të jetë pjesë e një rituali të errët që përfshin magjinë e zezë të quajtur Palo Mayombe. Rituali duhej të prodhonte një pije nga truri i zier i viktimës, duke përfshirë veshët dhe hundën e tij. Ajo parashikoi se pasi të përfundonte rituali, koka do të sillej përsëri pasi të kalonin 42 ditë. Pikërisht siç bëri të ditur, 42 ditë pas vrasjes, koka u kthye. Megjithatë, pavarësisht se ajo i kishte paralajmëruar, askush nuk e mori seriozisht dhe asnjëri nuk u arrestua për vrasjen.
vrasësi autostopëve të Santa Rosa ose vrasësi i seriali Qarku Sonoma filloi argëtimin e tij makabër në 4 shkurt të 1972-shit. Dy vajza 13 vjeçare, Yvonne Weber dhe Maureen Sterling, po bënin autostop rreth Santa Rosës të Kalifornisë. Ato u zhdukën dhe u gjetën vetëm pas 10 muajsh. Trupat e tyre të zhveshur ishin hedhur poshtë një arginature përgjatë autostradës. Gjatë dy viteve që pasuan, 5 vajzat të tjera, nga mosha 15 deri në 23 vjeç, vdiqën duke bërë autostop në zonë. Të gjitha u gjetën lakuriq, të hedhura në një fushë me bar dhe secilës prej tyre i mungonte njëri vath. Trupi 20 vjeçares Jeanette Kamakele nuk u gjet kurrë, por supozohet se është viktimë e këtij vrasi serial. Tre prej trupave ishin në dekompozim të avancuar, por besohet se të gjitha janë keq trajtuar seksualisht. Tre ishin mbytur, njëra u elmua, një tjetër i u thye qafa dhe njëra prej tyre u ra për vdekje. Disa lidhje me okultizmin të roqën vëmendjen e policisë. Së pari, të gjitha trupat u hodhën në anën lindore të rrugës. Gjithashtu në një skenë krimi, hetuesit gjetën tek të renditura në mënyrë të tillë për të formuar dy katrore, për të cilat bën të ditur se në magji ky është simboli i barcit të shpirtit. Po thuaj se të gjitha viktimat u rrëmbyen kur hëna ishte e plot. Si përfundim, viktima e fundit u rrëmbyen në fillim të solsticit dimror. Për këtë rast, ka pasur disa të dyshuar. Gjatë asaj kohe vrasi zodiakut ishte aktiv dhe disa nga vrasit fillimisht ishin atribuar atij. Sidoqoftë, asnjë nga viktimat e zodiakut nuk ishte zhveshur dhe në letrat që ai dërgoi policisë nuk i mori përsipër këto vrasje. Një tjetër i dyshuar i mundshëm ishte vrasi i njohur Ted Bundy, i cili ishte aktiv gjatë asaj kohe. Por siç u vërtetua, ai nuk qarkullonte në këtë zonë gjatë vrasjeve. Kur Benito Evangelista erdhi në Amerikë në fillim të shekullit të 19, ai e ndryshoi emrin e tij në Benny Evangelist. Ungjilltari punonte si marangoz, por në kohën e lirë ai studionte okultizmin. Ai madje filloi edhe kultin e tij, të quajtur Federata e Unionit të Amerikës. Ai shkroi Biblën e Unionit, të quajtur Historia më e vjetër e botës, dhe mbajti shërbesa të shumta në bodrumin e tij. Në tre korrik të vitit 1929, një agjente imobiliare u fut në shtëpinë e tij. Në bodrum, ajo gjeti kufomën pa kokë të Benit, të ulur në karrige. Pranë tij në dysheme ishte koka e tij. Ajo lajmëroi autoritetet, të cilët kontrolluan pjesën tjetër të shtëpisë. Ata gjetën trupin e gruas së tij në krevat, gjithashtu pa kokë. Më pas, ata gjetën trupat e 4 fëmijëve ungjëlltar, të cilët varionin nga mosha 18 muajshe deri në 7 vjeç. Të gjithë të vegjlit ishin therrur për vdekje. Arma me shumë gjasa ishte një anxhar. Një i dyshuar i mundshëm në këtë rast ishte një mik i vjetër i Benit, i quajtur Aurelio Angelino. Ata kishin punuar së bashku në një ekurudh dhe të dy ishin të fiksuar pas okultizmit. Në vitin 1919, Angelino kishte marrë një spatë dhe u përpoq të vriste familjarët e tij. Ai arriti të vriste dy nga fëmijët e tij përpara se të ndalohej, arrestohej dhe të mbyllej në çmendin. Ai arriti të arratisej dy herë, por autoritetet e kapën. Në vitin 1923, ai u arratis për herë të tretë dhe nuk u gjet kurrë më. Disa kanë spekuluar se Angelino ka vizituar në Detroit mikun e tij të vjetër, duke vrarë atë dhe të gjithë familjarët e tij.